Përshëndetje të dashur miq, unë jam Blerina dhe ky është Blokonomi. Projekti i radhës Ioni është 40 under 40, iniciativë që ndërmarr nga Ud World Albania dhe Blokonomi.al. Ju e dini që qëllimi i këtyre podcasteve është të promovojmë sipërmarrës të suksesshëm, sipërmarrës të cilët janë pjesë e listës së nominimeve për këtë iniciativë. Ata do të ndajnë me ne histori suksesi, po dhe histori dështimi se fundja këto të bëjnë të rritesh. Ndaj dhe sot unë doja të prezantoj panelistët tanë, të cilët janë Klea Pashaj, Klea Pashaj, themeluese e Alexandra Organic. Përshëndetje Klea, faleminderit që pranove ftesën tonë. Faleminderit juve, përshëndetje. Paneli jon gjithashtu përbohet edhe nga Endri Nasufi dhe Ersi Gogla, të cilët janë themeluese të Concept Marketing. Përshëndetje Concept Marketing Albania. Përshëndetje Endri, faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit juve. Përshëndetje Ersi, faleminderit edhe ty që pranove ftesën. Faleminderit shumë Dejna. Unë do e nisë me një pyetje të parë, po e nisë me Klean si fillim. Klea, si të nisi kjo ideja e biznesit për të futur me këto biznes, gjithmonë që se kjo ka qënë biznesi parë që ti ke operuar dhe kush ka qënë Klea për para se të merej me Alexandra Organic? Atëherë, është histori shumë e shkurtër. Jo, në fakt është histori gjatë, më në të për histori të shkurtër. Unë kam mbaruar për inxhinieri kimike, tek korpusi, tek Universiteti Politeknik i Tiranës. Mbarova bachelorin dhe praktika më mori në punë. Pas praktikës më mbajtë në punë, me një rrogë minimale. Më thonë, unë isha, kisha dëshirë më tepër të punoja tek laboratori tyre dhe në këmbim të asnjë leku. Pastaj kisha këtë dëshirën dhe oforin si një vajzë e pavarur, do eksperimentoja me veten dhe unë eksperimentoja me flokët. Edhe ne dim që flokët kur lyhen shpesh herë dhe dëmtohen, edhe unë mi kisha për ngjyra të kontrast. Mund të bleja çfarë do lloj gjëje të mundshme, patjetër që do të kishin efekt, po nuk e di si isha e kënaqur dhe kjo jo për fajin e produktit, po për fajin tim. Derisa tek laboratori ku unë i praktikës ku mua më mbajti, arrita të bëja një eksperiment dhe për 3 muaj i bëja e laja kokën time. Kam prodhuar një mask, kam përgatitur një mask edhe një shampo. Ani kjo se dyshoj, se tani ti rikthehem asaj formulës nga fillimi, theme ka shumë gjëra për të rregulluar. Mendoja se ishte gjëja më e mirë që kisha provuar për flokët e mi. Edhe i them Timeti, shiko bab, për ta parashtruar, baba im është kimist edhe ka një ndërmarrje të tij dhe tuaj edhe shqiptare. Jam rritur shumë mirë ekonomikisht dhe ai thoshte bëj ato gjë që do ti të bësh, ama vetëm për inxhinieri kimike mos bëj se jam vetë dhe di çfarë. Po mos e dëgjova, si nuk e kam dëgjuar asnjëherë. Edhe se doja, ishte kjo ajo që doja të bëja ideja, nuk se unë. Dhe i thash, që babi i thash, po sigur ta bëj këtë gjë, se mua më pëlqen, shiko flokët po më rriten. Edhe ishte që të lutem, rri me këmë në tokë, mos mërë kohë, sepse para 5 vitësh, të shesësht ti, në atë kohë, të shesësht ti tani, online, një shampo dhe një maskë, 27.000 lek, harroje se nuk ta blenë njëri. Kultura jo nuk ishte atëherë, a ishtë shumë sa tani, unë nuk e dëgjova, unë shkoja, hapa një faqe Instagrami, dhe nuk isha asnjë makinë time dhe merja autobusin e Vlorës sepse unë e kisha në Vlorë punën. Atje dhe deri në muajin në nëntor, unë në 23 nëntor e kam filluar punën fiks para një 5 vitesh si tani. E kam filluar punën para 5 vitesh dhe deri në mars e bëja të dyja punët paralelisht. Po, nuk e di, Zoti ishte me mua edhe unë me punën dhe puna mua me ecë shumë shpejt. Pati një kurbë, unë ngritë shumë shpejt kurba e grafikut edhe shitjeve. Në mars unë i thash babit dhe nga që nuk mundja do të se si t'ja thoja, theksoj që unë bashketoja me të dashurin tim dhe për këtë nuk i kam për të prindrit. Dhe thash kisha këtë dëshirë që të isha e pavarur. Dhe doja që të bëja çdo gjë vetë. Ndihesha sikur kisha kapur qiellin me tokë sepse po punoja si një inxhiniere 20 vjeçë. Edhe thosha jam okay, dhe mbas ditëve shkoja në çdo shtëpi të vajzave që porositin me autobus ose me këmbë, pastaj linim një pikë ku të takoheshim dhe mirë ja të qesëm në dorë. Pastaj në muajin mars, unë ja thash babit të që, u surprizua,
edhe më ndihmoi, më gjeti këtë pikën e dyqanit ku ne kemi tani deri pas Shantos, sepse ai që zotria që i ka është mik i familjes tonë dhe më la dhe qiranë dyqanit me një vlerë shumë të lirë, papërfillshme. Më lidhi babi gjithashtu me disa kolegë edhe njohje të tij në Greqi, unë sot bashkëpunoj me kimisë shumë të afirmuar në Europë. Në dy prej tyre janë nuk mund ta them dot emrin e kompanive, po janë ndër kompanitë, një kompanie shumë të madhe botërore, internacionale. Rritëm gamën e produkteve. Unë nuk jam self-made, po unë kisha idenë, sepse nuk mund të qëm self-made, kur unë kam dimën, kam një ekip që më ndimon, kam njërë që më orientojnë, po kisha idenë, formulat e mija, edhe kjo më bëndë shumë të lutur. Sot ato formula unë edhe i diskutoj me ka inxhinier, me ka kimist, për t'i bërë plota dhe atë që dua unë të bëj. E kemi rritur gamën për 5 vjet nga 2 produkte në 52 produkte. Pa dashur të shkojmë tek sasia e produkteve se ne do flasim që si është si jeni rritur ju në treg. Jam kurioze të di ato shitjet e tua të para ose sa ishte ai numri shitjeve që të bërit mendoshte që ko kemi nevojë për një dyqan fizik sepse mund të na ndihmojë edhe me rritjen e numrit të shitjeve. Po Blerina, unë doja dyqan fizik. Unë kisha shitje shumë. Mua dyqanin fizik ma gjeti babi. Unë doja të shitja vetëm online, a i thoshtë me ku do shesësh ti me qese në përduar, as pak serioze, po të thash, ndo një herë këto gjëra të kryojnë, e bindin konsumatorin, që dhe më lejojnë të tregoj një foto, se në qëfar kutish i paketimesh, i shisja unë shampo dhe maskat. Më thoi që riciklojë produkte të kompanive të tjera me idem për të shitur. Atere, këto jeshilet janë kavanoza qelqi, ku unë baja shampot, dhe këto të verdhat ishin si metalike, ku unë vendosja maskë. Kjo ka zgjatur vetëm për 3 muaj e pak, dhe 6 muaj, ka zgjatur 5-6 muaj kjo gjëra që unë ishisja kështu, pastaj ndryshoj, po unë nuk do të harroj gjithmonë, nuk do të harroj të pjesën e startupit, sepse për çudi dhe të dua unë të harroj, unë kam klient nga dita 1, që vazhdojnë të jenë klient, dhe ndo njërë të Instagrami im dhe më shkuaj në një komend që se harroj kur atë Klea nëse Alexandra, se mua klientin të rrasin Alexandra, Alexandra në e ditës një dhe ku shkoj, edhe mua ajo ndo njërë më tundë dhe më shkundë dhe më kujtonë si e filovë. Është, do kthejmë përsëri për revolucionin që ka përjetuar kompania juaj, sepse duhet të kthehemi tek concept marketing. Endri, si lindi concept marketing, se Ersi do i bëj një pyetje tjetër. Ti pas dhe në emër të Ersit, se si lindi concept marketing? Pa tjetër të lutëm. Okej, se cili nga ne, pra si lindi concept marketing, ishte në punë dhe vetë, në qekin e ti, dhe më thënë. Vetëm ajo që na bashkonte ishte vetëm shtëpia, domethënë sepse ne shëtëpra ishim në një shtëpi, domethënë. Unë gjatë kohë punoja si freelancer, Ersi punonte si freelancer, njëra gjë dhe bisha dhe kismande. Gjithashtu Ersi ishte i punësuar në një kompani që printimesh, ndërsa unë ishte i punësuar si manager marketing pra në Sofi Cafe. Për fat të keq ndryshoi algoritmat Instagrami, edhe ne nuk po arrim gjeni më klienta në Instagram. Edhe na duhet të gjeni një zgjidhje për të sparat, dhe më thënë, sepse këtë punë e kishim që 15-16 vjeç atë që bënim, por që ne i kusim mundësi dhe duhet bënim një diçka. Unë mblodhem që do bëjmë, si dhe ja bëjmë, ishim shumë frikë, në kapital që fillestar për të nisur nuk kishim, dhe për të dini ju, shu kapitali fillestari concept marketing pa qenë vetëm $100, i me dhenë gjithili nga ne nga 33.33333 dolar, duke në odrilur dora dhe ato të më dhenë, sepse po nisëshim drejti shkaja që atë gjë nuk ishte e sigur, ishim vetëm shu student, nuk ishim besimin e askujt, ishim vetëm besimin ton, dhe të familjes ton, nërsa mishë ton dhe tjere të rrëthnesh nuk në besonin. Unë gjeta vetën në gjitho fjallë që Klea tha pak më parë për pjesën e besimi dhe më thëmë,
por që në fund të vitit 2018 ne filluam hapëm website-in me atë $100, dizenjuam website-in dhe në pas dhe domain. Bëm disa materiale promocionale, ndam disa detyra me njëri tjetrin dhe kishim vendosur që me 1 mars do e inauguronim dhe kështu ndodhi domethënë. Inaugurimi ishte thjesht me një video në Instagram dhe me fillimin e reklamimit edhe në me anë të tjera të komunikimit. Dhe kështu nisi koncept marketing, bele rolla e Ersit për pjesën tjetër. Ersi? Jo, por para se të shpjegoj di diçka të tjetër, dua t'ju bëj vetëm edhe një shtesë pyetjes që nisa me Endrin. Ersi, pse le atë punë full time që ti kishe? Si të lutem ajer? Pse le punën full time që ti kishe për t'i futur biznesit? Apo thjesht pëlqente më shumë ajo pavarësia ose having more money at the end of the month se sa ti në pesë? Atëherë, fatikisht, ato kohë, unë punoja freelancer, punoja si graphic designer të kompani që thotë Endri, që tha Endri, njëtën kohë, po ashtu isha, kisha një biznes timin online. Do më thonë, impakti me pjesë e marketingu të designit, të kundë do më thonë, kishte lindur shumë kohë mërë para, po ashtu si Endri që në moshë shumë vogël, bajmën vetën e plasë 6, kur kam bërë për e parë diçka pjesën graphic designit, do më thonë, e shikova konceptin në fillim si çka që ishte okay, do e bëjmë me çunat, do jetë fun etj, por nuk është se kisha atë besimin, ta them sinqerisht që do jetë diçka që do ecë para dhe realisht do vinë në këto nivele ku praktikisht ne kemi lënë çdo gjë, e pjesën e jetës sociale, pjesën e jetës ndoshtë dhe më thonë të qmendur që mund bëjnë moshatarë tonë, një dalë, një bëjnë, etjere, dhe jemi fokusuar 100% dhe të agjencia. Ishte, dhe thonë që në moshtë vogët, kemi pas të tratë dëshiren që të kemi diçka tonën, kemi pavarësin tonë, nuk është e keqë të keqë të thojza një shef që të thotë janë punë dhe bëllë punën, etjere, po është që në djenë, dhe më thonë, unë e shotë pakën vetën, të keqë, dhe më thonë, ke bërë gjitho gjera që të zëmë një pozicion të caktuar në shoqërinë. Në më thonë, ti mund njësh si Ersi, graphic designer të X kompani, ose mund njësh si Ersi, themelua si një agencia marketingu në Shqipëri. Dhe është, në thonë, dëshira për të pasë që pozicion të veçantë pjesën në shoqërin tonë. Besoj që këtë, në më thonë, është të thëllë dëshira që kanë paka shumë gjithdo si përmarrës, në më thonë, që zëmë një vend shoqëri që të njëhemi si kur po bëmë diçka, po realizojmë diçka, po qëmë parë diçka, sidomos do më thonë për persona që e ka njësë nga zeroja dhe do është nga minus njëshi ose minus dyshi e tjere e tjere. Do më thonë, koncepti ka njësë me një computer bërgjë, me $100 dhe një aparat fotografik pra bërgjë. Dhe kështu do më thonë, ishte fillime tona. A ishte koncept marketing pa ish fani sa që shënë themelusit e saj me idejnë që shiko ka të gjërat për bashta që në ndajnë jetë, që në bashkojnë jetën sociale dhe ndoshta dhe në biznes do jemi pa ish fani? Apo kishte gjërat të rëndite gjatë rrugës? Se gjithmonë ta them nga historia në gjithë podcaste që kam gjërat deri tani me histori themelusit plus 10 vjet plus 12 vjet, thonë që kemi nisur me 4 veta dhe kemi përfunduar me një vet. A ka pasu krize gjatë ultimit koncept marketing? Normalisht në fillim me tona, do më thonë, kemi qënë në tre, po gjatë aktivitetit, normalisht që kemi pas nevojë se zbëndë të pashpërnoj me persona tjerë, do më thonë, që kanë tjetë energji si ne në pjesën e punës, pjesën e kreativitetit, pjesën e, do më thonë, për të bërë gjërat, ashtu si e kishim ne vizionin, do më thonë. Aktualisht, ne jemi 10 veta në që punojmë së bashku të pjesë agjensisë tonë, dhe nuk ka qenë lehtë pjesa e rekrutimit të rive dhe pjesa e rekrutimit të stafit, pasi është sfidë vete, sidomos domethënë në kohët tani që praktikisht çdo kush e quan veten graphic designer dhe çdo kush e quan veten social media manager, dhe pas një muajsh ose dy muajsh e shikon realisht se çfarë niveli është ose që ose kjo bashkëpunim do vazhdoj për gjatë. Ne kemi staf tonë që kemi persona që përbëndë nështë një vit e gjysë që janë pjesë agjensisë, dhe realisht për të persona jemi shumë fatlum që i kemi gjetur dhe mundohemi që t'i mbajmë dhe mos na ikin, se realisht atë janë asetet, dërë asetet tona më të rëndësishme.
është e vërtet punojësit, dikur ishte shpreha që është klienti i pari, tani është punojësi i pari se ai të vendos klientin të parin, kështu që është efekt zinxhiri. Unë do doja të kthehesha prapë te Klea. Klea, do doja të ndaje mendin ndonjë nga ato sfida, qoftë nga sfidat e nisjes së biznesit, qoftë edhe 2020-a që të themi të drejtën, për shumë sipërmarrje ka qenë sfidë në vete. Një sfidë më të madhe dhe fillimi. Unë arrova të thoja se më kujtoj Endri, e ju e keni filluar me 33.333, ose 33, unë e nga filluar me 2.000 lekë të reja, 20.000 lekë të vjetra, edhe i mblidhja lekë, se për të bjerë dëndët e pare në vazhdim, se nuk kisha kujti Amerja, se asë kush nuk më bërë, me ndonë se isha e shmëndur, ose ishë një ndërrimtare që okej, letë gaboj, madje edhe bashkëshorti im thotë që ishte i dashurim praktikisht atëherë, më thoshte po mirë, mbasi i nxjerr në një lik kafe. U ndihesha e fyer, po ai ndoshta e thoshte pa të keq këtë gjë. Sfidi ishte se unë nuk kisha një makinë, do merr autobusin, ato rëndoni se janë një kavanoz çelçi të rëndon, po 10, unë arrita të shisja 10 sete në ditë dhe nuk kishim pak për atë kohë. Pastaj 2020 për mua nuk ishte keq së vit. Ishte më shumë përritje për ju, domethënë, duke qenë se ishin njerëz që ndronin në shtëpi dhe shikonin më shumë veten në pasqyrë, mendoj që investoheshin më shumë apo ndodhi e kundërta? Jo, ne u rritëm shumë 2020, u rritëm jashtëmarrëse shumë edhe ndoshta që kozmetika ka një tjetër rol, sidomos kjo self-care që ti do bësh një maskë fytyre, do kujdesesh për veten se nuk ke çfarë të bësh më mirë se kaq në shtëpi vetëm. Targeti i vajzave që ne shesim është 18, 24-25 është më shumë ajo, po patjetër që ndryshojnë nga 6 mujori dhe 6 mujori. Po janë vajzat cilat duan të kujdesen për veten, janë vajzat që nuk kanë një angazhim tjetër veç okay, veç punës apo vetes, edhe në në jetë si mirë, pasaj unë vendosa që ato 6 mujorë që ne u izoluam, mendova që të investoja më shumë të dilja pak nga jo zona e komfortit, edhe të investoja të influencers. Që është shumë interesante se për më te për tregu, zdo dhe të përdore në një fjallë në marketing, se pas e djenë do më thonë që shiko, je duke përdore konceptin e gabuar, po shesin këgja influencer, mendoj ose paktën për brand awareness janë shumë të kërkuar. E di qëfar kam kuptuar, sepse unë nuk kam bashkëpunuar në një me agjensi marketingu, jemi përpikur të bëjmë ato me veden tonë, kam kuptuar që çdo vit nuk është njësoj, për para disa vitesh ka qenë promocionet, derisa, si që ta endri, derisa ndryshon të algoritme dhe Instagramit, pasaj erdhen në fuqi giveaway-it, pasaj ikën giveaway-it, vjetë edhe fillojnë, kanë një fuqi të caktuar dhe influencers, dhe mendoj për e qko sa do jenë të shfrytëzojnë, pse jo, derisa të dalë një mënyrë tjetër marketingu, ndryshojnë shpejt. Unë do dohet bëhe dhe një pyetje, Klea, se pak më përpara në union dhe kuptojmë fazën e të menagjurit të biznesit nga vetëm te Klea, tek shumë personat të tjerë që janë pjesë e stafit. Sa vështirë të delegoje përgjegjësi nga të qenit nën kontroll të çdo gjëje në të deleguarit e detyrave? Jo, nuk e pata, unë kam një gjë, që unë i kryoj në një gjërat me atë klikur, me atë ndjesin, sikur dhe me punën, kur të gjithë më thoshen që bolë, unë isha që unë jam e bindur që do në shkoj mirë. Njësoj, është ai impact të parë, unë kam intervjuar pa tjetër shumë vajza e djemë, por nuk do të më përqente që dhe në mënyrën se të do komunikon të me mua, apo edhe drejtë shkrimi kur shkuarme në WhatsApp, se është një nëcishëm për mua komunikimi drejtë shkrimor, nuk do të amerja, se ja gjyrat bazë. Nuk jam dhe me këtë që shiko, ti nuk më përqenë sot edhe nuk je për këtë punë, do punojmë bashkë, do investojmë bashkë në që se ti do të punosh. Dhe nuk më intereson se qëra profesioni ke ti, për e shko sa ti e do të bësh këtë gjë. Nuk e pra që të vështirë kalimin në delegimin e detyrave? Nuk e ka pas, ka da që është si puna e fëmijës, që të duhet të jesh mbi kokë edhe ta shikosh, ta kuptosh se dhe ai qëfar do të bëj dhe ai është vetëm kjo gjëra që ti duhet të jesh kompakt me atë sa i të mësohet me idetë tua, po jo, nuk e kam pasur të vështirë.
shumë gjë mirë kjo. Do duhet të kthesh atë çunat e concept marketing, sfidat më të mëdha të biznesit. Niseni nga të doni pandemi, që nga fillimi, apo në një krizë të brendshme, ndonjë klient që ndoshta se kishit menduar ashtu siç e kishit parashikuar. Sfida e parë, domethënë si biznesi i ri, ishte gjetja e tregut. Ne u futëm në një treg që ishte shumë i panjohur kështu për ne. Nuk kishim bërë ndonjëherë biznes, ne dinim të bënim grafika, dinim të bënim video, dinim të bënim website, po s'kim provuar asnjëherë që përpara të kishim një biznesmen, një person i cili është i maturuar, edhe ka informacion më shumë se ti nga ana tjetër për vetë moshën që mund të ketë. Takimet tona të para kanë qenë një sfidë në vetë. Zakonisht që bëni mund dhe herë si të takimet e para. Edhe ne dridheshim nga ajo ndjenja, domethënë sepse ne kishim frikë vetë të flisnim. Ne kishim frikë se çfarë do të thoshte fjalën tjetër ai personi që ne kishim superball. Sikur ai t'ia fuste kot. E kupton, ne duhet ta besonim edhe ta mirëkuptonim edhe të vazhdonim kështu bisedën. Kjo ka qenë sfida e parë. Sfida e dytë, domethënë, që është sfida madhore, jo vetëm e jona, por është sfidë e çdo agjencie marketingu në gjithë Shqipërinë, është edukimi i klientit. Klientin në Shqipëri, në shumicën e rasteve, se nuk duhet ti përgjigjesoj gjithë, është i pa edukuar në lidhje me rëndësin që marketingu, po edhe gjërat e tjera, dhe më fanë në biznesin e ti, më mund të sjellin kështu përfitime, dhe investimi që a i bën, nuk mund të kthehet brenda javës, ose brenda muajit, por që duhet të presë që të jetë më fanë më afatgjon. Sfidë tjetër e stafi. Ne jemi gjithë moshat të vogla, unë jam 23 vjeç, dhe kemi pasur rastin që në zyrë për intervista në kanë ardhe 30 vjeç dhe 40 vjeç. Edhe mua më vinte rënd domethënë që unë t'i bëja një intervistë. E di që është e gabuar, e di që s'kisha sepse ndihesha në këtë mënyrë, por që për ne të gjithë besoj ka qenë pak gjë cringe domethënë. E kupton se ai ishte baba fëmijësh, edhe unë ta pyesja çfarë ke bërë më përpara, e kupton, cilat janë experiencat tua. Ishte pak e çuditshme, domethënë. Ose kur shikon si vetëm pas 5 vitesh në punë. si këto ka pas dhe shumë të tjera, mund të them lëvizjet e zyrave, pagesat e klientave janë një sfidë vetë sepse një i vogël dhe është fshirë domethënë të komunikosh në mënyrën e duhur me to. Por që besoj që ja kemi dalë deri tani fat. Ersi, do të dëshiron të shtosh diçka nga sfida? Atëherë, që tha Endri, duke qënë se nuk është se kemi experience, dhe më thënë, jemi duke kryuar experience në pushën e biznesit, e në sfida, dhe më thënë, më të gabime që më kemi bërë ne, dhe më thënë, ka qënë gabime në investime. Dhe më thënë, e marja vendimeve me emocion dhe sipër, dhe marja vendimeve që duhet investoj për këtë gjësë, këtë gjëme për qënë, dhe mendoj që mund dali shumë e sukseshme, po bërë do një studim, do një analizë financave të kompanisë e tjerë. Dhe më thënë, letë teme që kemi mështuar 2-3 herë, po dalin pa trego, më të teme, dhe më thënë. Por, patën kemi pasit pjesën e frymës së grupit, që mos hedhja fajit të kënjoj tjetër, ja po ishe fajit, të tjeshtë, okej, everything is turned to shit. Si të regullojme. Në më thonë, e kemi shkuar pas taj situatë në ftoft, me qëtësi, dhe e kemi dalë, në më thonë, që ta regullojme punën, të bëjmë, në më thonë, ato regullime që duhet. Që atë investim që kemi bërë, po atë në takë them një piesë, mos kojnë komplet dëmë. Ersi në qështë do të fëzit pas në kohë që do do një të ndryshonit, dhe më thonë, që do kështë bërë komplet ndryshin në hapat e para të concept marketing? Realisht, nga eksperienca personale, s'do kështë ndryshuar asgjë. E kam shijuar kaq shumë periudhën e fillimit të agjencisë, në është ava më shumë të sot përshuaj tani, sepse sa më shumë të rritesh, është më shumë të shtohet stresi, shtohet presioni,
shtohen rrogat e stafit, shtohet numri I stafit, shtohet qiraja e zyrës, shtohen tatimet, shtohen sigurimet, shtohen gjërat dhe nuk e shijoj. E kam shijuar shumë në fillim. E kam shijuar pjesën, domethënë që ishim shumë careless, nuk e mendonim shumë gjatë punën, domethënë ndoshta bën shumë qef punën. Nuk më them që atë tani nuk është se zgjohem nga mëngjesi pa energji dhe pa dëshirë për të çuar punën para, pasi akoma kemi atë zjarrin ndoshta që ka çdo sipërmarrës, po të patin fillim domethënë kemi mësuar shumë gjëra të rëndësishme realisht dhe çfarë do të biznesi që ne mund të hapim nesër pas nesër, ndoshta shumë larg marketingut, pasi secili nga ne ka ato ëndrat e vet dhe dëshirat e veta. Domethënë ka qenë një start që na ka ndihmuar shumë edhe do na ndihmoj shumë për të ardhmen domethënë. Dhe realisht zonë të rëshoj asgjë. E kuptoj. Unë do dohet këthesha pra të Klea, duke qënë se renditja e sipërmarrësve 40 më të sukseshëm do të bëhet bazuar në 6 indikator shtesior, një nga të cilët është edhe 2021, viti për cilën do të bëhet kjo renditja. Klea, që ka ndodhur me biznesin të në 2021? Si ka evoluar ai nga numri pari produkteve, që produkte të rria është ka hedhur ose pretendon që të hedhi? Un para 3 vitesh, do ta filloj me para 3 vitesh, vendosa që të krijoja të rrisja në mendjen time një ëndër që e kisha, edhe ta zhvilloja. Për 3 vite strapacim, nervash, investim, parash, ja dola që në vjetorin e para një viti, un të hapja një biznes me nicht amerikan. Sepse qëllimi im është që unë ta shikoj biznesin tim në Sephora në 2022 dhe gjatë 2021 kam investuar dhe manifestuar të gjitha kursimet e mia për të bërë 10.000 njësi për produkt. Unë Amerikë do të qoj 6 produkte flokësh, ne do të lançojmë në 5 vjetor të vit. Kemi gati çdo gjë. Jam shumë e lumtur. Unë mendoj që kjo është arritja ime më e madhe në këtë 5 vjeçar. Dhe prap kur të gjithë më thoshin lui me këmb në tok, miri aty në Shqipëri, thua ishte qyr Zotit që kam bën punë këtu. Un kisha këtë gjë, edhe themi që me shpresën Zot të punojmë shumë, se ka punë shumë akoma. Në 2022 unë ta shikoj Aleksandrën në Sepa. Po, pse për te oqeanit? Çfarë ka ide? Është vetëm kontinent që ty investimin nuk kam bërë një investim shumë të madh. Paktën për nuk e di nëse dua ta them apo jo. Për ne asnjë lloj problemi nëse dëshiron ta thuash. Kam bërë një investim për $280,000. Nuk kam më lek në bank, më besoni, as një lek në bank, por kam bërë atë që doja të bëja, kam prodhuar produkte, kam paguar influencers, kam bërë atë që të një, kam lek një në plan biznesi si këtu, por Amerika, si pas në studimi të letë tregu, është kontinenti ku konsumatori ta kthejnë atë investimin më shpejt se sa Europa. Për të qenë transparente dhe sinqert, ky investim që unë dha që bëra ishte risk për mua. Vazhdon të jetë risk se nuk e di si do shkoj. Po prapë është ajo ndjesia që doja dalë, nuk e di pse mendoj këtë gjë që do shkoj shumë mirë. Patjetër, shitja për te oqeanit do bëhet në dyqane fizike apo mendon se ta zhvillosh gjithën online? Do tjetë online, ne kemi warehouse-in tonë atje, ne kemi biznes, nuk është më Alexandra Organic që do të bëj shipping worldwide, është Alexandra Organic Incorporate, kështu e ka ajo emrin atje, me numrin e saj të biznesit, me çdo gjë, unë nuk kam letra amerikane, I kam bërë kështu, në me janë dashur 3 vjetë për ta bërë këtë gjë, nuk kam lënë gjë pak thyre për mbys për ta bërë, edhe pa tjetë që ka marrë refuzimet vazhdushme, Amerika është një kontinent me burokracira edhe me të tjera politika shumë të forta. Që doja të bëja edhe I kam bërë pa marrë asnjë risk për sipër, I kam bërë të gjitha. Unë po pres edhe 10 ditë. Po pres edhe 10 ditë, nuk e di si do të shkoj. Po dua them, po unë jam shumë krenare për këtë që kam bërë, se për këto 5 vite unë arrita që të hapja një biznes, edhe jo një biznes të vogël.
kam arritur të hap një biznes me një investim shumë të madh atje. Do tjetë një biznes tamam biznes kozmetik. Flas do të fa shumë se nuk e disi se do shkoj. Të lutem që do shkoj mirë. Edhe ne po presim 50-orin edhe jam shumë i sigurt për te oqeanit edhe numri i konsumatorëve është shumë i lartë, kështu që shifra 10.000 njësi nuk e di nëse do duhet prodhosh shpejt një sasi. Një sasi të shkëlqyer. Shpresoj. Do doja të kthesha me të njëjtën pyetje te concept marketing. Si ka ndryshuar concept marketing në shërbimet që ka ofruar dhe çka ka bërë ndryshe në 2021-shën dhe nëse ka dhe ndonjë vizion ose ndonjë produkt që dëshiron ta hedhin në treg 2022-shën. Për 2021-shën, ne kishim edhe stokin e parë në concept marketing. Ne kemi bërë hapa të avashtë në fillim, dhe tani po ecim pak më hapa me dhënë, domethënë. Në fillim të këtij viti ne kemi marr stafin e parë në fillim të janarit. Është avash bumre që klientat po thoshin, edhe ne ishim në një zyrë që ishte bërë self-made, domethënë kishim bërë vetë me paleta, me lëjën e gjitha vetë, domethënë se është ajo klasia që do bëj zyrën tënde vetë. Edhe sepse nuk ishim lekë si të dersi. Ne pam atë nevojën e madhe për të kaluar në disa zyra më të mëdha, disa zyra më serioze dhe ku kishim mundësi për të prit klient më serioz, domethënë se sa ishim deri aty. Ndodhi një ngjarje, domethënë që na solli ne tek ky vendim. Erdhi një investitor shumë i madh në zyrën tonë. Nuk mund të flas shumë se cili ishte projekti i tij, por që nëse ne do merrni se projekti, se projekti mbjon më mos do kishim marr edhe deri në këtë moment. Edhe e pritëm ne, kishim bërë një prezantim për të, ul në ato paletat që ne vetë që kishim ndërtuar. Edhe në këtë çast Karigja bërë një zhvillim që ai mendon që u gëzua. Çdo fjalë pas kësaj ndodhje dhe më thënë për ne, në anë për atë, fjallet tonë ishë në vërabuarta me zero, nërkohë që atë flitesh për miliona, nërkohë ai me zero përrinte të ajo shukarigja me paleta. A thamë që na duhet të vazhdojmë, na duhet të investojmë, kemi mundësi dhe marim shukët hapë. Kështë një ndër hapët me dhëmë që koncept marketing ka bërë këtë vit është krijimi zyrave të reja që ne jemi këtu që tani. Akoma janë të papërfunduara, por nuk ishte kjo vetëm arsye që morëm zyra të reja, por edhe sepse kishte nevojë për zyrën stafi. Dhe ne ishim fiks në kohën e duhur, në momentin e duhur, kur nduam zyrat për sa i përket pjesës së stafit. Prapë një arritje që mendojmë që kemi marrë dhe këtë 2021, domethënë, është edhe hapja e agjencisë në Dubai. Si fillim ne kishim disa klienta në Dubai. Shpati një mirë që dy miq që kishim në Dubai në ofruan si mundësi që puna jonë të shkonte edhe deri në Emiratet e Bashkuara. Edhe jemi në proces fillimi në hanë të kësaj agjensie. Agjensia ka emrin Roy Agency, nuk jemi me concept marketing në Dubai. Po gjenë edhe klientët e parë, edhe shpresojmë që fillimi i vitit tjetër do na gjenë në një nivel tjetër edhe andaj, për shpërvese në concept marketing. Ersi, ka pasur një produkt tjetër që e keni hetu gjatë tre viteve dhe keni kuptuar që shiko nuk ecën, të ndryshojmë, ose ka pasur një produkt që ose shërbim që e keni ofruar që ka ecur për tepër pritshmëritë? Fatikisht, që në fillimet tona, domethënë, ne kemi pasur nevojë gjithmonë për dhe fanë, kemi pas të njimi që të përmërsojmë shërbimet dhe produktet tona. Ideja jonë, dhe fanë, koncepti agjensis ka qënë që të ofrëm të gjithë shërbimet e marketingu digital nga aja të zhëja, inbound, brand agjensis, dhe më fanë. Një mënyrë që klienti kur vinë të këne, mos dali, dhe më fanë, të kërkoj për një shërbim x e një agjensi tjetër. Për normalisht që ne vetëm tre veta, si kur të shtrylleshim nga gjitha anët, atë që jemi, domethënë, dhe nuk i ofronin gjitha. Dhe normalisht në fillimet tona kemi pas nevojë të bashkëpunojmë me njerëz tjerë. Sa in-house, disa outsource, por domethënë gjithmonë kemi ofruar gjitha shërbimet tona. Normalisht kjo
duke I përmirësuar ato. Në vitin, në këtë vit, ne po ashtu hapim edhe studion, ku realizonim photoshooting dhe videoshooting profesional të produktesh, vazhduam të bashkëpunonim me fotograf të mirë fill, dhe më thonë, pasi të tani bënim vetë, po nuk ishim aq të mirë, dhe normalisht që duhet të më thonë të rjesitësia, dhe realisht qëllimi 2021 për agjensin tonë, ka qënë zhvillimi I shërbimeve, përmirësimi I shërbimeve, rrjedhimisht pjesëlli rritjen e nivelit të klientave. Që ose deri më parë, do më thonë, kishim kontakte nga klientat të mesëm, të vegjët, tani realisht po na kontaktojnë të parët, kompani shumë mëdha në Shqipëri. Dhe kjo do më thonë do të tregoj shumë për ne. Pra gjithë 2021, përveç rritëm numrin e klientave, ajo që është më rëndësishme, rritëm nivelin e klientave. Pasi është shumë më mirë, do më thonë, dhe pjesa menaxhimit dhe pjesa e shërbimit që ofron, kur ke ndoshta 5, 6, 10, 15 klienta të mëdhenj, të cilët domethënë merresh me ato 15 gjatë gjithë ditës dhe mbyll javën, mbyll muajin, se sot e kesh 50 që janë të vegjël dhe realisht nga ana financiare del po aty aty. E kuptoj. Pastaj kur je I vogël normalisht do marrën ato paketat që janë të vogla, pastaj ne kemi disa paketa shërbimesh. Kur klienti I madh normalisht do marr klientat paketat që kanë më shumë me shumë punë normalisht, po normalisht që ka të ardhëra më të mira. E kishë, domethënë, një rrjetë tona, domethënë, që bëri që në fillim në janar ne ishim 4 veta dhe tani jemi 10. E kuptoj. Është rritje progresive. Un kam vëri që ju regjistroni dhe xhironi në studion tuaj, të paktën në studion e vjetër që keni pasur, talk show për YouTube channel. A e ka në vizion concept marketing të regjistrojnë ndë një movie, ndë një film, apo edhe të ketë ndë një show të vetën, apo është far away si plan? Edhe nuk gjeneron të ardhra, kështu që ju jeni into business edhe nuk I fusni duar në kërkila. Fatikisht, 2021 që ka qenë vit shumë I qatë për ne, dhe unë harrova ta përmend fare, dhe më thonë që ne gjatë 2021 realizuam edhe talk show, arrëvesh e kemi një talk show, dhe më thonë, në YouTube, dhe që quhet, do thënë, është një lloj outsource I konceptit, spin-off nga koncepti, kemi hapur një media online, që quhet Spire Media, dhe kemi talk show-në parë, që quhet Gocë për shtëpi. Gocë për shtëpi realisht moderohet nga dy mikesha tona, të cilat domethënë flasim, është I bazuar në women empowerment, domethënë që termi gocë për shtëpi, domethënë nuk është vetëm ajo goca e mirë e cila bën punën dhe lan enët dhe duhet rris kalamajt dhe asgjë tjetër. Një gocë për shtëpi është një vajzë e cila ka një biznes, e cila del dark, e cila ka shoqëri me meshkuj, e cila bën tatuazhe, e cila mund të bën edhe piercing, mund të bëjë gjitha gjërat, por prapë është gocë për shtëpi. Dhe kemi prek domethënë dhe kemi pas shumë ftuar të ndryshëm, në fushën e biznesit, në fushën e ndryshme sociale, në spektrat e ndryshëm social, të cilët domethënë kanë ndarë me ne eksperiencat tona. Nuk ka qenë ndonjë domethënë produksion I cili realisht është bërë super gigant etj., po duke qenë se është në fillim, kemi krijuar një komunitet të vogël, po I cili domethënë është shumë I lidhur dhe kësa po kemi mbyllur sezonin e parë dhe jemi gati të fillojmë sezonin e dytë dhe të 4 muaj që kanë qenë pauzë, kemi pasur edhe mesazhe kur do filloni, kur do filloni, kur do filloni etj. Dhe është diçka domethënë që jemi realisht duke e çuar para. Po njëtën kohë jemi shumë hapur domethënë për produksione tjera në emra tjerë apo jo Blerina. Po, patjetër, patjetër. Kur të be rich enough, do e mendojmë që oportunitet, por gjithsesi unë po pres kur të fillojnë xhirimet e çum për shtëpi, se gocë për shtëpi e kam parë edicionin e parë. Unë detyroj. Po si duhet botës me çuna për shtëpi, se ka plot. Gocë për shtëpi janë vështira çesh. Okej, okay, do të kthesha përsëri te Klea dhe unë gjithmonë mbyll podcastet me një pyetje për të marrë një përgjigje për këtë do që në ndjek, nëse ju do e sigjuronit apo jo si përmarrën dikuj tjetër, që ndoshta se ka nisur, ndoshta ka të dilemën që shiko sa lek duhem për të nisur si përmarrjen, apo është dhimbje shumë e madhe koke, kështu që më mirë të qëndrojmë largë këtyre punëve. Shiko, unë po kaloj ju dhimbje koke, po dhimbje truri, më ka kaluar të truri të ati, se thash, kam dhe fëmijët, kam, se jo a thash para se të fillonim, unë kam dy çunat vegjë, një 3 vjeçë dhe një 7 muajsh, Faleminderit, kështu që në qofë se nuk rezikon dhe nuk del nga zona e komfortit dhe ti do bësh atë
ne nuk po them që t'ia fusim kot, po që ti të kesh një ide në mendjen tënde apo e di se si mund të realizosh atë gjë. Çdo vajze ja këshilloj unë them shpesh, nëse do ta bësh, bëje. Bëje se nuk të pengon vlera monetare, historia që na vjen shumë e bukur, edhe unë ju përgëzoj. Mora shnim dhe këto talk show tuaj dhe të shikoj. Përtoj që duha shikoj, se më të hoqen. Qdo gjë bëhet pa mundësi financiare si fillim se ti do të bësh. Zoti edhe fati edhe puna rezervon për ty jam e binur suksesin, për ashtë kësa ti punon shumë edhe keni plan me mundin të ndërë që pa tjetë gjithë do të ecit nëse punon. Është e vërtet. Endri, ti dhe sugjerove bashkëmoshatarëve më të rinjve, më të rriturisë sa ty si përmarrja? Ani, po të tregosha idealisht, dhe toja po, putën e gjithë në sipërmarrje, është fush me lule, është për gjithë njëra tjetra. Po të tregosha realist, dhe toja që fusha sipërmarrjes është shumë e vështirë, duhet të ruash shumë mendjen e kokës, shumë fort e përsërisë, dhe më thëmë, por që nuk mund të thuash që jo, nuk, dohan, që kam frikë të futem në këtë fush, nëse ti nuk ke bërt pakten një gjysëm hapi. Përse shau shumë të rinjë që thuan që thonë që kam këtë ide, duhet të realizoj këtë, e kam plan e tyre shumë të bukur në mendje, për që nuk guxojnë, dhe më thënë që as ta provojnë atë të krijojnë një tip prototipi për këtë produktin e tyre. Për këtë arsye thjesht do i inkuroj edhe më thënë që bëni asa so keni mundësi, bëni maksimumin, pastaj a del apo nuk del, jo gjithmonë është në dorën tonë, ka faktor të jashtëm, ndoshta edhe nuk jemi të aftë që për atë punë duhet të dimë që të tërhiqemi në kohë, por nëse ke ëndër, nëse ke dëshirë, për mendimin tim do ja dalësh domosdoshmë. E vërtet. Ersi, ti do të sugjeroje? Atëherë, unë fatikisht jam shumë i bindur që për çdo person domethënë që e shikon sipërmarrjen si diçka që do ta nisë, realisht nuk është zero çështje të ardhurash, zero çështje investimi, zero çështje a do ecë është komplet domethënë çështje se sa i fokusuar je ti dhe sa do përkushtohesh atë gjë. Speshamo miq tonë na thonë apo juve është jo shprirë mbarë etj, por realisht askush nuk i di ato net po xhum, duke mbyllur zyrën 4 mëngjesit, duke zgjuar nesër 9 takim dhe ato net ato takime stresuese dhe shumë peripeci, domethënë që besoj çdo sipërmarrës i ka kaluar dhe vazhdon i kalon. Nëse do marrësh përsipër, duhet marrësh përsipër gjitha gjërat. Domethënë jo vetëm pjesën e të ardhurave, të lekëve etj, pasi një këngëtar i preferuar thotë që po të mos ishte puna për lek, do kisha pasur kur vullnet. dhe nuk është puna vetëm aty, domethënë, duhet është sfidë vete. Dhe nëse ti e shikon veten që je këtë fush, duhet ta nisësh. Është super e bukur, pavarësisht peripecive, është super adrenalin, është dhe më fanë, realisht nuk e di se çfarë ndodh nesër. Nesër mund të vi tek koncepti një klient super i madh, që koncepti është ngoh 10 do të bëj 10 klient. Por nesër mund të ikon me 5 klienta, që koncepti duhet thotë tyra 10, shikoj se do të përgjysmoj stafin. Dhe kjo është domethënë se sa duhet ja sfidën. E kuptoj. Ndaj edhe un po e mbyll këtë podcast sotmin me sugjerimet tuaja për ta nisur edhe pse duhet nisur edhe pse nuk duhet nisur nëse ju nuk e shikoni veten e sipërmarrje. Ndaj do doja të falenderoj sot Klean që na u bashkua sot. Faleminderit shumë Klean. Faleminderit ju edhe u kënaqja. Kënaqja shumë. Ne, faleminderit Endri që na u bashkove sot. Faleminderit shumë. Faleminderit Ersi që na u bashkove po ashtu sot dhe ndave historinë me me dëgjuesit tan dhe bash do shihemi çdo të mërkurë dhe çdo të shtunë në orën 20:10. Natën e mirë. O sa lehtë më qenë prind. Shkollimi i fëmijëve kur nuk ka qenë më i lehtë. Unë mund t'i kem të gjitha informatat rreth fëmijës tim në vetëm 1 minutë. Përmes sistemit Power School, unë si prind i American School of Kosova, mund të kem qasje në notat, në detyrat e shtëpisë, sjelljen, aktivitetet dhe gjithçka që ka të bëjë me shkollimin e fëmijës tim,
prej kudo në botë vetëm me qasje në internet. Unë komunikoj drejt për drejt me secilin nga mësimdhënësit vetëm me një klik. Informatave mund t'ju qasën përmes çdo telefoni të mençur mobil, përmes iPadit ose kompjuterit. Ejani edhe ju dhe shihni pse American School of Kosova është shkolla më e mirë për fëmijët tan. Tani është shumë lehtë të shkollojmë fëmijët dhe të jemi të informuar në çdo çast. American School of Kosova, duke arsimuar liderët e së nesërmes për një të ardhme më të mirë.